Ikona e modës Roberto Cavalli ndëroi jetë një ditë më parë në moshën 83 vjeçare. Ai la pas gruan e tij 45 vite më të re, modelen suedeze Emisin Sandra Nilsson dhe 6 fëmijë. Çifti kanë qenë bashkë që për vitit 2014, ndërsa vitin e kaluar u bën prindër të një djali, të cilin e pagëzuan me emrin Giorgio, emrin e babait të Cavallit. Sipas Daily Mail, Cavalli thuhet se i ka bler partneres së tij Sandra një ishull privat në Suedi, në vend lindjen e saj. Ishullin të cilin ai e bleu për 2.5 milion euro, përmban një vilë luksoze me 4 dhoma gjumi, një shtëpi zgjuetie, një pishin, një fush golfi dhe mbetjet e një fortese të vjetër vikinge. Kujtojmë se para lidhjes me modelen, kreatori modës ishte i martuar 2 herë, ku prej 2 martesave ka 5 fëmijë.